parlamenti i Spanjës nuk e ka përkrahur propozimin e partisë katalunase që Spanja të njohë pavarësinë e Kosovës. Nisma për të cilën është debatuar të martën në parlamentin e Spanjës është hedhur poshtë të entën nga partit PSOE, PP dhe Vox, ndërsa Sumar ka abstenuar, shkruan Europa Press. Nisma e partisë katalunase kërkonte që shteti spanjoll të njohë pavarësinë e Kosovës me argumentin se Kosova përdori të drejtën e saj legjitime. Është e papranueshme që shteti spanjoll ndan të njëjtën strategji si Rusia, Kina apo Bielorusia për refuzimin e njohjes së Kosovës, thuhej në letrën që kjo parti kishte dërguar kuvendit të Spanjës. Spanja sipas tyre ka marrëdhënie indirekte me Kosovën, me që ka pranuar pasaportat e shtetit të Kosovës për liberalizim të vizave nga Bashkimi Evropian. Spanja dhe katër vendet e tjera të Bashkimit Evropian, Slovakia, Greqia, Kipro dhe Rumania, ende nuk i njohin pavarësinë e Kosovës.